Tani në këtë pjesë do të flasim për një temë krejt ndryshe, do të flasim për realitetin e robotëve humanoid dhe dronët me inteligjencë artificiale. Në një botë që po ndryshon me shpejtësi marrëmendse, teknologjia gjithmonë po merr më shumë rol në jetën tonë të përditshme dhe jo vetëm. Ajo që vlen tek sot është se në fushbetejat e Ukrainës, dronët e pajisur me inteligjencë artificiale tashmë janë bërë pjesë e strategjive ushtarake, duke identifikuar dhe goditur objektiva pa ndërhyre njerëzore. Pra do të diskutojmë kryesisht për atë se a do të zaventësohen në të ardhmen njerëzit nga robotët dhe përgjigjet natyrisht do të na jep përmes një lidhje direkte Ermand Mërtenika, inxhinier biomjekësor. Përshëndetje Ermand, mirë se vjen në Kosova Live. Që t'jem pranë jush në Kosova Live tek televizionit të shtatës. Për këtë tematika shumë interesante që edhe për ne të teknologjisë do më thënë na duken shumë çuditshme. Knaqësi edhe për neve. Jemi hiperaktivi, kemi dëshirë, po prapë shumë të reja po dalin çdo ditë, shumë nocione të reja dhe vërtet po na habisin, po na çudisin dhe ne. Po për neve që s'kemi shumë informacione, më së pari duam të dim se çka realisht janë robotët humanoid. E dim që janë robot që ndoshta parafrohen pak me atë që mund të ofrojnë edhe njerëzit, por ndoshta mund të na sqarosh më mirë. Robotët humanoid sot faktikisht po jetojmë në një periudhë ku inteligjenca artificiale dhe teknologjia po zhvillohet shumë, pra po zhvillohet masivisht. Inteligjenca artificiale ka arritur maksimumin e vet që të krijojë prototip të cilët domethënë mund të kopjojnë njeriu dhe në këtë rast ne i quajmë ndryshe robot humanoid prototip njeri. Janë robot komercial të cilët i ngjajnë një njeriu, domethënë nuk mund të themi totalisht ideal sepse krahasimi një njeriu me një robotin flet shumë, pra ka shumë diferencë, por në aspektin komercial sepse inteligjenca artificiale dhe teknologjia këtu e ka arritur maksimumin, që të krijojë robot humanoid, robot të ngjashëm me njeriu, të cilët pikërisht pra do të tregojë që këtu është maksimumi i mundshëm gjatë të cilës ne po krijojmë. Faktikisht, ne po i përjetojmë dhe jemi familiarizuar pikërisht pra kohët e fundit me këto koncepte të reja, por që unë faktikisht shumë i apasionuar mbas teknologjisë edhe që jemi të fushës, këto koncepte dhe nocione janë krijuar që shumë vite më parë. Unë faktikisht desha të përmend sigurisht një tip ose në trajt batute janë krijuar dhe ideuar filma fantastiko-shkencor nga Hollywoodi që në 95 apo dhe më parë dhe sot po krijohen realisht nga Silicon Valley. Pra djepi i teknologjisë botërore në Kalifornia, aty që e dim neve është grupi më i madh i Silicon Valley, domethënë është grupi më i madh i kompanive të teknologjisë më të lartë siç është Google, Apple e tjerë. Po, çka dallojnë këta robot nga ata tradicional, që ta thjeshtsojmë pa, nga ata tradicional që jemi mësuar të shohim treg? Sigurisht, robotët tradicional janë, ose më saktë janë sisteme robotike industriale, të cilët përdoren në industri të ndryshme të prodhimit të automobilave, në industrit mjekësore, në industrit të prodhimit të aparaturave elektronike. Sot, për shembull, po të shikojmë në shëndetësi përdoren robot kirurgjikal. Një ndër më të famshmi që mund të quajmë është Da Vinci Robotic System, një sistem robotik i krijuar më duket para 3-4 vitesh, gjatë të cilët unë e konsideroj domethënë kirurgu digjital, që do të thotë që realizon një kirurgji mjaft precize dhe koha e rehabilitimit të pacientit është shumë e shpejtë. Por robotët nuk mund të funksionojnë vetëm në mënyrë autonome. Duhet patjetër pikërisht pra që të menaxhohen nga inteligjenca natyrale, që jemi ne, duhet të menaxhohen nga njerëzimi. Robotët humanoid janë robot komercial, në sensin pikërisht pra më shumë janë të ngjashëm, janë identik pothuajse të njëjtë, por që në këtë rast robotët humanoid janë robotë të cilët i ngjajnë njeriu. Pra shkenca e teknologjia sot kompanitë robotics që krijojnë domethënë krahas të tjerash, që janë sisteme robotike shumë të rëndësishme, domethënë dhe themelore në çdo pikërisht pra sektor që funksionojnë, dhe robotët komercial humanoidët gjatë të cilës bëjnë të mundur pikërisht pra përdoren më shumë edhe në kinematografi, për shembull, përdoren në art e tjerë. Elon Musk ka qenë pioner i teknologjisë, që unë jam fan shumë i madh dhe vazhdon të jetë pioner i teknologjisë, megjithëse teknologjia ka një treshe
botërore, siç është Nëse mund të bëjmë pyetje, sepse natyrisht po na intereson edhe nga këto informacione që po na jep. Me sa kuptova më herët the se një robot mund të kryejë një ndërhyrje kirurgjikale, por patjetër i duhet ndihma e një njeriu, si inteligjencë artificiale. Patjetër, inteligjenca artificiale është një koncept, pra nëse po marrim robotin që është pjesë e inteligjencës artificiale, një sistem automatik, do të thotë pikërisht pra që është shumë e rëndësishme që të përdoret nga njeriu, sepse ne jemi ato që i japim triggerin, push the button, i japim startin që të funksionojë, domethënë koncepti inteligjencë artificiale. Se çfarë është inteligjenca artificiale po ta thjeshtojmë, se është një term shumë i përgjithshëm. Është një apo disa gjuhë programimi të implementuar në një apo disa mikrokontroll, të cilët kryejnë funksione nga më të ndryshme siç i duam ne. Domethënë ne programojmë, ne krijojmë. Shpeshherë pikërisht pra qytetarët të cilët nuk janë të familiarizuar me teknologjinë, janë ndjen deri diku të friksuar, se thonë, "Ua, po si ka mundësi do zëvendësohemi nga robotika, po zëvendësohemi nga inteligjenca artificiale, kurse ç'është e vërteta, domethënë ne që jemi të fushës e kuptojmë në një farë mënyrë që është e pamundur që inteligjenca natyrale të zëvendësohet nga inteligjenca artificiale. Se kush është dallimi vërtet inteligjenca artificiale? Nuk ekziston ky rreziku se thonë do të zëvendësohen kirurgët, doktorët nga robotët, pra nuk mund të ekzistojë nga ajo. Në mënyrë indirekte ekziston zëvendësimi, sepse zhvillimi i inteligjencës artificiale po bën të mundur zëvendësimin e vendeve të punës. Por që një robot kirurg të kryejë vetë kirurgjinë është e pamundur që të realizojë. Po cilat profesione po rrezikohen më shumëte? Cilat profesione po rrezikohen më shumëte nga ato që ke pa deri tash? Unë për shembull ndihem shumë i friksuar për veten. Nesër pas nesër mund të ketë një robot humanoid sa pas në për trajt batute pak, që të bëjmë edhe i çik si më atraktiv. Unë si një inxhinier fizikan biomjekësor mund t'jemi zëvendësueshëm, se nesër mund dali një Ermand ai, një Ermand humanoid që mund ta kryejë pikërisht pra procesin apo funksionin apo punën time, duke riparuar, trajnuar mjek etj. Por se bën pak për në trajt batute inteligjenca artificiale dhe robotika, le të marrim pikërisht rastin në shëndetësi, që realizojmë sepse sot jetojmë në një shëndetësi të një dimensioni tjetër, është krejt ndryshe nga shëndetësia para 20 vitesh. Sot zhvillimi i inteligjencës artificiale, i teknologjisë ka bërë të mundur përmirësimin e aparaturave mjekësore, përmirësimin e programeve diagnostikuese. E përmendëm pikërisht pra edhe robotët kirurgjikal. Gjithmonë do jenë të ndërlidhur, gjithmonë të funksionojnë të ndërthurur me një kirurg profesionist të trajnuar për ta përdorur një kirurg robotik. Në mënyrë të tillë që kirurgjia të bëhet sa më precize, të bëhet sa më e shpejtë, etj. Por ne po e shikojmë pikërisht pra që inteligjenca artificiale po zëvendëson deri diku njerëzimin ose inteligjencën natyrale. Për shembull, le të marrim kompaninë ose korporatat të mëdha të prodhimit të automobilave. Para 20 vitesh në këto korporata të mëdha të automobilave, të elektronikës, të aparaturave të ndryshme mjekësore e të tjerë, ka pas një staf shumë të madh punojësish, gjatë të cilës produktiviteti mujor para 20 vitesh ka qenë i ulët, për shembull 20 automobila, 30 automobila, kurse sot krijimi, zhvillimi i inteligjencës artificiale bën të mundur që në këto korporate të përdoren krahët robotik, gjatë të cilës krijojnë një produktivitet mujor madhor që mund të kenë 3.000-4.000 automobila në muaj. Po e them në trajt të tillë. Por sigurisht ekziston një staf i vogël që është i kualifikuar shumë, që unë i them overqualified people, ose well-trained professionals, gjatë të cilës këto bëjnë të mundur menaxhimin e teknologjisë, menaxhimin e inteligjencës artificiale, menaxhimin e robotikës, domethënë që të funksionojnë më së miri. Nëse Po, më falë që ndërpriva. Ka problem. Nëse inteligjenca artificiale, se çfarë ndodh inteligjenca artificiale, teknologjia duhet të përdoret nga inteligjenca natyrale që jemi ne, nga njerëzimi, në mënyrë sa më pozitive. Nëse ne e përdorim në mënyrë shumë pozitive, atëherë teknologjia, domethënë na sjell më shumë benefite. Nëse ne keq përdorim teknologjinë dhe inteligjencën artificiale, sigurisht do kthehet të bumerang, do ketë efekte anësore. Për shembull, teknologjia, zhvillimi i teknologjisë, cilët janë efektet anësore për shembull. Ne kemi parë zemë fëmijë të vegjël 2 vjeç, 3 vjeç me shokun e tyre digital, që është një smartphone, që është një telefon apo një tablet, që gjithkohon pikërisht pra bëjnë scroll nëpër TikTok, nëpër Instagram etj. Po çfarë ndodh? Qëndrimi për një kohë të gjatë i një fëmije përballë shokut të tij digital, sapo themi çik përbatut, përballë telefonit, përballë tabletit, çfarë shkakton? Shkakton probleme oftalmologjike, probleme optike. Pra që do shfaqet patologjia se sëmundja,
e miopis, e pamundur që të shikojnë larg. E dyta, probleme me shtyllën kurrizore, me kordën spinale, pra spinal cord, probleme me cervikalin, me qafën, që do jetë patjetër e detyrueshme që nëse e përdorin për një kohë gjatë telefonin në orë të tëra, mund të shkojnë tek një fizioterapist. Po, tek efektet anësore që mund t'i ketë. Po na intereson këta robotët humanoida, mund t'na zëvendësojnë politikanët tonë? Pyetje nga kurishtja. Kjo është një pyetje shumë e bukur që mua më ka pëlqyer. Mua më kujtohet në zgjedhjet e vjetshme në Britaninë e Madhe ka qenë CEO i një kompanie të teknologjisë informacionit që kërkonte ta prezantonte veten e tij si një inteligjencë artificiale në parlament. Unë mendoj që deri ku mundet, që sepse çfarë do thotë, kesh një gjuhë programimi të implementuar në një robot, edhe ta kesh aty në parlament, edhe mund të bëj, por që inteligencë artificiale ka logjikën automatike. Domethënë pres the button, shtypin butonin, vazhdon flet në mënyrë automatike, se po bëj pa kontroll. Kurse inteligjenca natyrale ka inteligjencën emocionale, ka logjikën organike të menduarit gjërave. Pra unë desha të thoja mund të prezantosh për shembull në parlament një deputet apo një ministër, por që unë shikoj shumë të rëndësishme që të jetë, domethënë inteligjenca natyrale është më, si mund të themi, është më rëndësishme, është më dominante, është më ne jemi më, domethënë kemi atë logjikën atë analizuarit gjërave. Se inteligjenca artificiale shumë bukur po zhvillohet, Elon Musk pret bëj çuditëra, si thot në vitin 2040 do kemi 10 nga 1 miliard e ka çuar në 10 miliard humanoid. Pra se çfarë do të bëj ky, unë jam fan si mas, më çuditë edhe më pëlqejnë teoritë dhe deklaratat, por që shumë koncepte dhe nocione dalin që vërtet na habisin dhe ne. Koncepti i robotëve humanoid ka lindur, faktikisht mua më bën përshtypje një apo dy filma shumë interesant. Një film ka qenë Njeriu 200 vjeçar, që ishte krijuar që në 95-ën, që një patriark bleu një robot humanoid për ta përdorur robotin humanoid për që t'i vinte në ndihmë gruas së tij. Pra për ta përdorur pikërisht për punë të shtëpisë. Dhe sa më ty pas ka ndodhur ky vendim me vend. Unë mendoj se me këto informacione që ke duhet vish patjetër në studio. Më fal që po them kështu, javën tjetër të presim në studio. Po, sepse edhe ne kemi shumë pyetje, edhe ndoshta do na i shpjegosh një nga një të gjitha, më mirë këtu në studio. Kisha diçka tjetër, edhe çdo mashkull, për shembull që është mashkull fisnik, duhet patjetër që ka mundësinë ekonomike të blejë një sistem robotik që t'i vinë në gruas së tij, që mos lodhet në punë e tjerë. Është fantastike. Dhe kështu po lehtësohen gjërat. Se jo, ne të falenderojmë shumë për këto informacione, shumë të nevojshme, edhe stojmë që javën tjetër të vish në studio edhe diskutojmë për gjitha këto. Për mua është një kënaqësi shumë e madhe, do shihemi së shpejti. Faleminderit shumë.